Menjëherë pas publikimit të videos, Coelho bënte thirrje për ndihmë. Shumë persona të njohur nga bota e artit, showbizit dhe jo vetëm, janë sensibilizuar dhe kanë vijuar mbledhjen e fondeve për shpëtimin e jetës së 9-vjeçarit. Marin Mema, Aurela Gaçe, Ismail Keta, Klea Huta, Orinda Huta, Ariola Sheu, Julka Gramo e shumë të tjerë kanë shpërndar videon dhe kanë kërkuar ndihmë për vogulushin. Video e tij është bërë virale dhe disa nga portalet më të mëdha në vend, si Panorama, Newsbomb, Jeta o Shqepe të tjerë, kanë apeluar për ndihmë. Me qindra mesazhe kanë ardhur në adresën e emisionit Shqiptarët për Shqiptarët, në Facebookun e Elvis Naçit dhe të Sidrit Bejlerit, ku qytetarë të shumë kërkojnë që emisioni të ndihmojë Elion. Të gjithë i kanë kthyer syt nga Elio. A do të munden shqiptarët ta shpëtojnë Bogulushin?